Unë jam këtu në radhë parë njërë për t'i inkurajuar policinë e shtetit që ndë vazhdoj të bëjt detyrë në kuadrët luftës kundër korupcionit dhe mbi të gjitha për të garantuar qytetarët që jemi të vendosur për të shëmbur murin e pandëshkueshmërisë edhe në rastin e zyrtarëve të lartë. Është e kuptueshme që duhet të jemi të gjithë në të bashkërënduar dhe në të njëjtën ngjatësi vale lidhur me luftën kundër korrupsionit. Ktu përfshirë edhe sistemin gjyqësor. Siç besoj, jemi të vendosur që të mos lejojmë që segmente të caktuara të gjyqësorit, luftën e suksesshme të policisë dhe të shtetit në tërësi kundër korrupsionit, ta pështyjnë mbrapsht me dhe ta rikthejnë në shoqëri me spërkatje korruptive. Unë besoj që këto janë raste sporadike dhe kam shumë shpresë që pandëshkueshmëria nuk do jetë më fenomen në Shqipëri dhe kam shumë besim që ato segmente caktuara të gjyqësorit që nuk e bëjnë si duhet detyrën që duhet bëjnë, nuk do të cënojnë dot luftën tonë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe çmontimit të kulturës së pandëshkueshmërisë. Zotë Ministër, një ndër çështjet më të debatuara të ditë është mos njoftimi i qytetarëve lidhur me gjobat që ata kanë automjetet e tyre. Një koment juaj? Çështja e gjobave është dukshëm fryrë në mënyrë fiktive nga besojmë po të njëjtët njerëz të cilët deri dje nuk respektonin autoritetin e punonjësit të policisë dhe madje ishin të paprekshëm. Mjafton t'ju them që çështja e gjobave nuk duhet të parë e shkëputur nga gjithë puna që po bën policia e shtetit dhe masat që janë marrë për të garantuar sigurinë rrugore. Shifrat flasin vetë në qarkun Gjirokastër, në 3 muajt e fundit, pikërisht për shkak të këtyre masave, aksidentet me pasoja në shëndetin dhe jetën e njeriu janë zero. Pikërisht për shkak të këtyre masave. Pra, çështja e gjobave e konceptuar si e tillë është reduktive në raport me masat totale që merr policia e shtetit për të garantuar jetën e qytetarëve, shëndetin e qytetarëve dhe sigurinë rrugore. Kështu që mbetemi indiferent ndaj akuzave për këtë çështje, nga po ata njerëz që deri dje konsideroheshin paprekshëm dhe nuk guxonte njeriu të vinte gjobë në rrugë. Zotëri, ju sot vizitoni qarkun e Gjirokastrës, duke marrë parasysh faktin që qarku i Gjirokastrës është cilësuar problematik për shkak të fshatit Lazarat. Ndoshta ju përmendët pjesën e punës që cilësuat njerëzit të paprekshëm. A janë sot fshati Lazarat apo Lazarata si shtendi të paprekshëm? Unë prirem të besoj që bëjmë një gabim kolektiv kur Lazaratin e konsiderojmë një fenomen të paprekshëm në blok. Madje unë besoj që edhe ata që na dëgjojnë sot në Lazarat e ndjejnë presionin e të dëmkosurit si kolektivisht si fshat, si fenomen kriminal. Ata që në Lazarat dhe nëpërmjet Lazaratit kryejnë veprimtari kriminale dhe në fakt bëhet fjalë për veprimtari kriminale intensive, do marrin atë që meritojnë në kohë rekord. Kjo është e sigurt. Policia e shtetit, dhe unë jam fare i vendosur për këtë, qeveria është mjaft e vendosur për këtë, nuk nje asnjë zonë ku nuk ushtrohet autoriteti i shtetit dhe autoriteti policor. Kjo është e sigurt. Duke marrë. Ditë ju them që nuk bëjmë mirë ta konsiderojmë vetëm çështje policore, çështjen e trafikut narkotikëve, mbjelljes së trafikut narkotikëve në Lazarat dhe në çdo zonë tjetër të Shqipërisë, është një çështje shumë më shumë se sa kaq dhe ndërhyrja veçanërisht në zonën e Lazaratit dhe përreth duhet të jetë shumë më shumë se sa ndërhyrje policore. Po zëndajri kur do të bëni një vizitë në Lazarat? E rëndësishme për mua është të kuptoni ju dhe të kuptojnë qytetarët, veçanërisht qytetarët e Gjirokastrës dhe akoma më shumë qytetarët e Lazaratit, se detyra jonë për të garantuar sigurinë e tyre fillon nga vetë ata. Faleminderit.